do të ndalemi tani te situata përsëri në Kosovë, do të lidhemi me kolegen ton, zonjën Nora Luta, e cila ndodhet në Mitrovicë për të raportuar më shumë në lidhje me situatën atje si paraqitet gjatë minutave të fundit. Zonja Luta, mirëmbrëma, faleminderit që jeni pjesë e Studio Live në Report Televizion. Ku ndodheni dhe si paraqitet situata? E televizionit huaj, atër ndodhëm në lagjën e Boshnjakëve, këtu në Mitrovicë të Veriut, lagjë kjo e banuar kryesisht me banor shqiptar, dhe situata është e qetë, ashtu ka qenë gjatë tërë ditës së hënë sërd, mrapa me e shihet njësit e policisë të Kosovës që përvazhdojnë të qëndrojnë këtu për disa ditë me radhë për të mbajtur nën kontrol gjithë situatën. Me gjithat vazhdojnë tjetë e blokuar rrugët pra që të shpijen në pikën kufitare në Jarinj dhe në Bërnjak. Banorët sërbë që nga shtuna pra kanë vendosur kamion dhe mjetët të tjera të rënda që kanë pamunësuar qarkullimin në shajnë paknajsie për arestimin ish pjesarit të policisë të Kosovës të nacionalitetit serb Dejan Pantic, të cilit sot gjykata themelore e Prishtinës ja ka caktuar tashmë masën e paraburgimit prej një muajsh. Eko, Zonja Luta, si është situata për banorët e thjesht në këtë zonë të Kosovës? Është e tensionuar? Si ka qenë përditshmëria e tyre, sidomos gjatë tyre dy ditëve që ka patur edhe tension? Po, atër për banorët, pa dyshim që është një frikë, sepse jetojnë me frikën se në çdo moment mund të shpërthejnë do një situatë jo e mirë, pasi gjithashtu ata sot kam pasur frikë edhe t'i dërgojnë fëmijët në shkolla dhe mësimi pra procesi mësimor nuk është zhvilluar në asnjë shkollë këtu në veri. Shikoni pranitë të madhe të KFOR-it ose të forcave të policisë, si paraqitet situata dhe përsa i përket numrit të forcave të sigurisë? Po, atër ka forcat të shtuara të sigurisë të KFOR-it dhe të Euleksit. Aty pranë barikadave ku janë të vendosur, janë vetëm njësit e KFOR-it, ndërku te ura ibrit zakonisht si që shëndrojnë gjithmonë disa ekipe të Euleksit, prania e tyre është shtuar faktikisht gjatë këtyre ditëve, pra ka forcat të shtuar atë rendit për të mbajtur nën kontrol gjithë shka. Mirë po, që ka vlenë të dheksot është pra që ka pak qarkullim të njerëzve dhe këto në lagjën e Boshnjakëve, por edhe fshatrat për rreth këto në veri që e kemi vizituar edhe më herët gjatë ditës, ka shumë pak lëvizja të banorve. Ndërko, më jepni një koment si e kanë pritur mediat në Prishtinë ato deklarata të ashpra që vinë sidomos nga Beogradi se mund të dërgojë përsëri ushtrinë në veri të vendit. Po, pa dyshim që ato deklarata nuk janë të mirë të ardhura dhe mediat janë gjithmonë ato që mbajnë një pozicion të pavarur dhe në përpjekje gjithmonë për të raportuar ashtu si që duhet, me gjithat si që në kontakt, si që kemi qenë edhe me mediat në Beograd, këto deklaratat e prezidentin sërbë më shumë janë vlerësuar vetëm për konsum të publikut. Me gjithat, a i ka thënë se një kërkes të tjilë do të adërzojmë 15 vjetor, por pritët të shijet reagimi institucioneve relevante. Nërko, Zonja Luta, ka patur incidente gjatë 24 orëve të fundit, kemi parë edhe disa gazetarë kolegë të cilët kanë patur edhe ta incidente dhe tensione. Si paraqitet situata gjatorve të fundit? Po, gjatorve të fundit, pra, situata është e qetë, përjashtuar pra të shtunën, kur edhe u vendosën barikadat, aty kishte disa mjetë shpërthime, me gjithat sëd dhe dje ka qenë e qetë dhe nuk është raportuar për asnjë incident. Mirë, Zonja Luta, faleminderit që ishit pjesë e Studio Live dhe shpresoj shumë që të mos ketë incidente edhe mbrëmjen e sotme. Faleminderit. Faleminderit.